Faktikisht kur ne përshëm dëgjojmë ose kemi dëgjuar profesorët tanë, profesorët e medreses për shembull se hoxhallarët e vjetër që kemi arritur ti gjejmë domethënë, kemi parë që mënyra se si janë edukuar ata për respekt ndaj hoxhës ka qenë me të vërtetë diçka që ne e lexojmë në librat e hershëm islam. Respekt, Ndërin. domethënë heshtje përpara hoxhës, fjala hoxhës ishte ligj, Nuk e ngrente domethënë fjalën nuk lart, fliste profesori. njeri, nuk çohej njeri pa u çu hoxha, nuk ulej njeri pa ul hoxha, nuk ngrihej njeri nga tavolina pa u ngrit hoxha, hoxha ulej në krye të vendit. Domethënë një respekt Pra nuk tamam. ishin i lloj arrogancë ndaj hoxhës si shfaqje sot fatkesish në Sepse disa njerëz. brezi i sotëm është brez që ka ardhur mbas atij brezi, domethënë ndodhi pikërisht kjo shkëputja, prindrit tanë ndoshta e kanë pas atë respektin ndaj hoxhës sepse janë edukuar nga prindrit e tyre që janë rrit me respekt ndaj hoxhës, ndërsa prindrit tanë kanë ardhur në një kohë që hoxha ishte më i degraduari, hoxha ishte gjithmonë objekt i hostenit, hoxha ishte objekt i fletrofeve, Ose i filmave të cilat ato i ndërtonin po duke prototipin, goditur. hoxhën e shihnin si prototipin që lufton të gjuhën shqipe, që ishte kundër gjuhës shqipe, që fliste arabisht, ku dëgjon etj etj. Pra dhe u rrit ky brezi që fatkeqësisht edhe ne jemi produkti i këtij brezi që hoxha më nuk është në një rëndësi të madhe dhe për këtë arsye gjejmë ndonjëherë që hoxha trajtohet pa termin hoxh, pa ndoshta respektin që duhet të ketë hoxha, sikur të jetë një shok i zakonshëm, pa asnjë lloj dallimi mes ti dhe njerëzve të tjerë, po edhe hoxhallarët, domethënë vetë modestia e tyre, domethënë nuk ua lejon që të krijojnë autoritet sepse bie ndesh le të themi me modestinë që i mëson Islami dhe feja dhe është pak, domethënë flasin shoqërinë tonë shqiptare brenda kufirit të 13-të Shqipërisë. Është kjo, domethënë është pak, domethënë akoma nuk ka marr hoxha, nuk e ka marr atë vlerësimin e duhur, njësoj si mësuesi. Ndërkohë që deri dje mësuesi kishte një vend, fjala mësuesit ishte ligj, fjala mësuesit nuk diskutohej, fjala mësuesit domethënë ndoshta ka pas pak abuzim, domethënë po ka qenë roli sot ne çfarë nuk shohim. Në mësuesi goditet, mësuesi tallet, mësuesi dëgjohet me tavolinë, mësuesi shkon nxënësi e rre, gjëra që e çfarë pritet domethënë, si mund të jetë ky mësues nesër i lirshëm apo si mund të jetë ky mësues nesër edukator dhe çfarë mund të jetë ky fëmijë nesër domethënë, çfarë përbindje do dalin në jetë ky lloj fëmie i cili çfarë monstre do dalin në jetë ky lloj fëmie i cili sillet në këtë formë mësuesin e tij. Pra ne jetojmë në një situatë tranzicioni të dyja krahët, le të themi edhe në pjesën fetare, jo kaq e theksuar normalisht, po edhe në pjesën le të themi shoqërore në raport me mësuesit. Për këtë arsye na lind detyrë neve që t'ia rikthejmë edhe një herë rrymben atë pozicionin, atë hijen dhe autoritetin figurës hoxhës në xhamat, ne hoxhallarët me njëri tjetrin duke edukuar xhamatet tona përballë një hoxhës se si duhet sillen, po edhe në përshkolla, domethënë duke i kthyer edhe një herë atë le të themi rryben atë hijen, atë autoritetin e mësuesit, dhe kjo vjen nga prindrit. Pra prindrit duhet të jenë ata cilët fjalën e mësuesit tek fëmijët duhet ta kenë, si më thon, të padiskutueshme. Këshillën mësuesit do ta kenë parsore në mënyrë që të fëmia të kuptojë se tek prindi vlen më shumë fjala e mësuesit se sa arsyetimi i fëmijës. Unë nuk flas për raste kur ka, le të themi, abuzime, sepse në raste rregulli duhet të jetë ky.